Sot është një ditë që çelët fushata e luftës kundër radhunës në familje, një fushatë dy javore që është në tërë botën dhe pikërisht e nisëm me OKB-s, me të cilën ti themi stop dhunës familje. Është pikërisht një parandalim i mirë, do na krijonte një shoqëri të paqme. Por së bashku, duke e ndërtuar pikërisht një bashkëpunim në midis institucioneve përkatëse, siç është bashkia, policia, shoqëria civile, krijoi mundësinë që të edukohet një brez i ri, një brez pa luftë, pa sherre, pa dhunë në familje. Atë duam edhe ne, shoqëria të jetë e paqme. Sot është çelja e fushatës e aktivizimit kundër dhunës me bazë gjinore dhe në fokus janë gjithë institucionet, shoqëritë civile për të ndërgjegjësuar komunitetin për të reaguar ndaj dhunës, për të qenë pjesë e denoncimeve tyre dhe për të qenë të gjithë bashkë për të luftuar këtë fenomen kaq shqetësues për shoqërinë tonë. Sigurisht që bashkia ka përgjegjësitë veta për t'u ofruar shërbime, për t'u garantuar mbrojtjen dhe sigurinë çdo rasti që përjeton dhunë në familje. Por në të njëjtën linjë ne punojmë edhe për parandalimin dhe këto dy javë këtë kanë qëllim, parandalimin dhe ndërgjegjësimin e komunitetit për të denoncuar dhunën me bazë gjinore.